faktet, vazhdojmë të sillim çdo ditë nga pak, por tani kthehemi bisedës për sot. World Press Photo për herë të parë do të mbahet edhe në Prishtinë pas 6 dekadash ekzistencë e udhëtimet të kësaj ekspozite në krejt botën. Në studion tonë për të na folur më shumë vjen kuratoria për këtë vit ekspozitës Samira Dabato. Welcome. Mirë se erdhët. Dhe bashkë me të edhe Gresa Smolica nga Kosovo 2.0. Mirë se erdhe Gresa, faleminderit që bashkë me neve. Gresa të na ndihmoj edhe në përkthimin e bisedës, por dhe në informata se si kjo ekspozit arriti në Prishtinë. Në anën tjetër, Delina bashkë me Adejen në studio, na shoqërojnë gjatë krejt bisedës. Atëherë na shpjego fillimisht, sepse kjo na intereson shumë, si u bë Kosova të vendoset në hartën e vendeve ku udhton World Press Photo. Faleminderit, më pari që na keni ofruar hapësirën me promovu dhe më shumë ekspozitën që ka më mbajt në Prishtinë. Ekspozita vjen për herë të parë në Kosovë me mbështetjen e ambasadës së Holandës në Kosovë, edhe bashkë me Kosovo 2.0 si partneri implementues i komplet ekspozitës. Qysh ka me tregu edhe Samira mandej, ekspozita ka udhëtu në për shumë vende tjera të botës, diku rreth 100 vende, që përmend edhe Pleteja më përpara, edhe destinacioni i fundit ka me qenë edhe Prishtina. Po vjen këtu për herë të parë, po në njëjtën kohë me atë vullnetin edhe dëshirën e madhe me pa histori nga krejt bota, nga vendet që ndoshta nuk i kemi ndëgju kur më herët, po që tash për herë të parë kemi mundësinë mi pa çka ka brapa atyre fotografive që ndoshta shumë shpesh kemi pa nëpër media të famshme, po nuk e kemi pas mundësinë mi ditë pak më shumë çka ka ndodhur. Krejt këto kanë më shfaq në ekspozitë që po vjen tash edhe përmes World Press në Prishtinë. Okay. So Samira, Gresa told us how this exhibition came to Pristina, but it travels to lots of countries. It has grown a lot since the year of the creation. What's so special about this edition? It's the 2019th edition, actually. But with Grace Samiran, se çka është e veçanta e edicionit të 2019-s në ekspozitën që vjen këtë vit në Prishtinë? Right, so yes, there is a lot to be said about how much it's transformed since 1955 when it first began. Currently, the World Press Photo exhibition is seen in over 100 different locations in more than 45 countries. And in this exhibition, the 2019 exhibition, which you can see for the very first time here in Pristina, we have multiple themes that are quite unique. And one of the things that I'm most happy to say is that in the 2019 exhibition, we have the highest rate of female winners in the World Press Photo history. Për me përmbledh pak edhe ato që po thot Samira, ekspozita ka udhëtu në mbi 100 vende dhe tash po vjen edhe në Prishtinë. Domethënë kjo vet ka marrë pjesë në diku rreth 45 shtete ose edhe më shumë ku është ekspozu, ku janë ekspozu fotografitë e World Press Photo. Çka është interesante ose ndoshta pak më ndryshe në ekspozitën e vitit 2019 është se kjo ka pas shkallën më të lartë të grave që kanë fituar në ekspozitë. Që është përmendur edhe më herët, kanë qenë diku rreth 33% e personave që kanë fituar ose fotografive që janë shfaqur janë kap nga fotografe gra. Çfarë kjo për World Press? What does this mean for the World Press, the women? Well, one of the things that I always like to point out is the fact that all the images are selected anonymously. And World Press Photo selects an independent jury to choose the winners that we showcase. What this ultimately means is that we see a reflection of the very real field of photojournalism. And the images the winners selected represent simply the diversity that exists in the professional field. Procesi për zgjedhjes së fotografive domethënë shkon në për shumë shkallë ose në për shumë faza. Pjesa e parë ajo domethënë ku mirren shumë fotografi që vijnë në për aplikacione, përgjigja bëhet në mënyrë anonime. Domethënë juria nuk e den fotografitë ku është i pa. Ato vetëm shfaqen edhe ata duhen mi përzgjedh. Edhe këtu vetëm pa edhe fakti që juria nuk gjykon në bazë gjinisë ose në bazë personave që kanë aplikuar, po gjykon në bazë të shkatësive që janë shfaq edhe momenteve që janë kap përmes fotografive. Kjo është një arsye tjetër, domethënë pse janë shumë krenar që tash ka shumë a shumë gra që kanë fituar, ose po i jepet hapësira për mi promovu punën e vet, edhe në njëjtën kohë ato vet janë të tregu shkatësinë që kanë në fushën e fotografisë.
Sa foto gjithsej shohim këtë vit në Galerinë Kombëtare? How many pictures will be shown? So we have over 140 photographs that are shown within this exhibition. These are ultimately not all of the images that are our winners. We have to edit down, of course, because it's quite a lot of work to transport this exhibition to so many different locations. Kanë më shfaq diku rreth 140 fotografi, nuk janë vetëm këto, ka edhe shumë tjera, mirë po për shkak se ekspozita ka këtu në për shumë vende. Këto 140 që kanë më shfaq janë përzgjedhë, domethënë, edhe për Prishtinën në këtë rast, edhe kanë ju prezantu publikut. Po a shohim këtu edhe fotograf shqiptar edhe a mund të më na tregu pak më shumë çka radio, çka kanë sjellë, çfarë pune këta gazetar, fotograf. Will there be photographs from Kosovar photographers, and what are the main themes? Unfortunately, this year there are no images by any Kosovar photographers. But I hope that only motivates more photojournalists to participate in the future. So we have multiple themes. We have 8 different categories throughout the exhibition. And some of the subjects that are extremely important are the environment. That's one of the most important categories that we have, also because it's a new category that we made the decision to include because we felt it needed a global platform. Alongside this, we have also the shifting position of women, and you can see that throughout almost every single category. So we have incredible images of incredible athletes, and we have women who risk their lives to be able to participate in things which were denied women for generations. So we see, again, not only in how many winners we have, we also see the way that the world is changing for women. But of course, amongst these categories, we have sports, we have portraits, and we have long-term projects. Fatkeqësisht në ekspozitën e vitit 2019 nuk ka fotografi nga fotografët kosovar, megjithatë po mendojmë që në momentin që po e sjellim ekspozitën këtu ka me qenë si një incentiv që i shtyn ata edhe promovojnë ekspozitën edhe në Kosovë, që ata më apliku në për ekspozita tjera që kanë më zhvillu. Kurse sa i përket temave që kanë më trajtu prej fotografive që kanë më shfaq, ka më pas llojshmëri, tu nis prej sportit, mjedisit, cilit është ju kushtu një rëndësi shumë e madhe, tu di që është çështje globale. E në njëjtën kohë, një temë tjetër që ka më trajtu shumë është edhe që ka ndryshu pozita e gruas, do të thënë sa më shumë hapësirë për ju ofrohet tash, atletet gra, promovimi i punës së tyre, edhe në të njëjtën kohë, do të thënë gratë në profesione të ndryshme që janë të i bo edhe sa mirë është me promovu punën e tyre. A bëhet përzgjedhja në bazë të shtetit, për shembull në vendin tonë me pru fotografi të ndryshme që kanë i përshtatën më shumë ndoshta kulturës tonë se sa në vende tjera në kultura më të ndryshme. Photograph based on the country that you're coming to base it on the culture or something else? Not at all. So we don't hold a position of making any particular selection other than what the jury decides to put forward. So all our photographers and our photographs are selected as winners anonymously. And this means that we don't know their gender, we don't know their nationality. Once the images are selected, that is what we showcase. This anonymity is an attempt to also simply represent the reality of the field of photojournalism. Që shë të regume dhe ma njëret, puna ose përzgjedhja shkon në për disa faza, puna që bën juria. Pjesa parë dëmë thënë është anonime, që më bu vetëm vlerësimi i punës edhe asaj i kualitetit që është ofru. Edhe mandej pas kësaj vazhdon pjesa tjetër ku shkon përtej fotografisë me ditë historien që është mbrapa saj që ka kanë dashur me prezentu edhe sa është rëndësishme me i pas edhe ato fotografi si pjesë të ekspozitës në për vitet të ndryshme. Samira është tash një kohë pjesë e World Press Photo, realisht me kalimin e viteve, sidomos në 20 vjeçorin e fundit, mënyra se si media transmetojnë dhe si fotografit realizohen ka ndryshu shumë. Do doja të na tregoj se si ndryshojnë fotografit pas viti, bazuar në teknologjinë dhe në ngjarjet që e formsojnë jetën tonë në përditshmëri. How have the pictures changed based on the technology and how much it has shifted during the years? That's an extremely interesting question. So one thing that we see is that there are a lot of movements towards also, we can speak simply about the inclusion of color photography, and we see also the
evolution of that throughout the years. Over the last few years, of course, we tend to move towards digital photography, and as that quality has improved so highly, these images are very commonplace now. One thing that I would also like to highlight for those viewers who do attend the exhibition, there is one photograph amongst the entire collection that was even taken on an iPhone. And this also sort of pushes the idea of what is photography becoming and what is the position of documentation in visual photojournalism. I could speak about this honestly for hours because it's a very fascinating question. Normalisht ka ndryshu, tu e ditë veç për faktin që tash është shtu edhe fotografia me ngjyra, kjo më përpara në për vite tjera nuk ka qenë. Ideja është që ekspozita ka me pas larmishmëri edhe në këta. Një prej rasteve që po tregon është edhe një fotografi që është përzgjedhë si fituese dhe është kap me një iPhone. Kjo tregon se sa shumë ka ndryshu gazetaria dhe qysh është kjo gazetaria qytetare, qysh një qytetar vetë mund të bëjë gazetar, edhe në njëjtën kohë tregon se sa shumë ka rëndësi në dokumentim. Do të thonë me qenë aty në momentet dhe vetëm me kap ngjarjen që po ndodh. Është një temë që mundet me fol për shumë gjatë tona, po pjesa e rëndësishme është domethënë sa shumë po i kushtohet rëndësi ose vëmendje të qenurit aty dhe me dëshmu ose me dokumentu ata që po ndodh. A do të thotë që për jurin më e rëndësishme është momenti që po shfaqet se sa cilësia e fotografisë? Does this mean that for the jury it's more important the moment it was captured or the quality of the picture? I think in every category there is a different approach to the way that we look at photojournalism. For example, within the nature category, we also have a selection of images, one of the few that is made on film. And the reason for this is also the quality and the approach to what we're looking at. We also have one image that is a macro photograph of a jellyfish, and that's also about how our technical capacity can allow us to see something that we normally wouldn't. But primarily, I think that's also the position of photojournalism. Can we understand a story in a split second? Ideja është me i eksploru të gjitha anët e fotografisë, domethënë ka raste kur mundesh me pa portrete, ka raste mundesh me pa në detaje mikroskopike, domethënë që janë kap prej fotografisë. Kretë kjo është me ekspozu edhe personin ose publikun që po e sheh ndaj diçkaje të re, edhe me shku pak më përtej fotografisë edhe me ditë storyen që qëndron prapa saj. A ka ekspozita një fitues kryesor, sepse ne po flasim për disa fitues, por besoj që dikush është fituesi kryesor. Is there a main awardee or winner? Every year we select the World Press Photo of the Year, and alongside that we've now established the World Press Photo Story of the Year. And these two awards are also given a cash prize, and this is because we understand the very complicated position of freelance photojournalism, which is the reality today. Now, this edition of the World Press Photo Story of the Year is also because we felt that alongside what an instant image can tell us, what a single image can tell us about a situation, we wanted to exemplify what a series or a story of multiple images impacts the viewer. Çdo vit ekspozita, domethënë përveç fotografive që shfaqen, e ka fotografinë e vitit, domethënë që fiton edhe storyen e vitit që normalisht shoqërohet me një fotografi. Tash tutje domethënë viteve të fundit e kanë bërë edhe këtë shpërblimin me para për në mënyrë me qenë incentiv ose mundësi e mirë me promovu hala më shumë fotogazetarin edhe me ndihmu persona që mirën me këto, për shkak se dihet që është një punë e vështirë me qenë nëpër vende të ndryshme të botës në situata të ndryshme dhe vetëm me kap momentin, edhe që është një prej gjanave tjera që këta janë tu e shty përmes ekspozitave që janë tu i mbajt. Kush është fituesi i 2019-s? The winner is? The World Press Photo of the Year is an image called Crying Girl on the Border by John Moore. With her mom. And this image is of the 3-year-old Yanela Sanchez, as she was put down for one moment by her mother as she was stopped at the border by the border control. And this image has come to represent the zero tolerance policy in the United States. Now, it's important also to remember that the mother and child in this image were not separated. But it doesn't stop us understanding what the emotional and psychological impact this can have on a child.
Fotografia që ka fitu e ka emrin Vajza që qanë, The Crying Girl, dhe është fotografu nga John Moore. Kjo e tregon situatën e refugjatëve, të më thënë në kufirin me Amerikën. Është momenti kur kjo vajza vogël e lëshot prej nanës vetë, edhe është momenti, dhe janë disa sekonda që janë kapë përmes fotografisë. Ideja është me tregu sa strikte janë politikat e migracionit që janë bo dhe janë të implementu prej shteteve. Është shumë e rëndësishme më cek që vajza nuk ka qenë ndane prej nanës së saj, po prap komplet procesin në për cilin ato kanë kalu edhe vetë fakti që një fëmijë gjendet para kufirit edhe është të e përjetu kretat situat, është kap prej fotografisë edhe kanë diku që me u shpasi fotografia fituse. Dhe a ka kohë për aplikimet për 2020 nga fotografët vendorë, me qenë se e thamë që këtë vit nuk ka pas, të paktën të lajmërojmë për gjithë ata që janë të interesuar të i dërgojnë fotografitë e tyre. Are the applications open for the 2020 exhibition? So, in fact, they're actually just closed. So we just finished this period for the 2020 exhibition. They will open again for the 2021 exhibition, usually between November and February. So that is usually the period where people can enter. Entrance is actually completely free, as long as you qualify in one of the many different forms as a professional photojournalist. Aplikimet për 2020-ën, dhe më thëmë vetëm kam përfundu, mirë po për 2021-ën kanë me qenë të hapura mëritës periudës novembrën, February. Nëntor dhe shkurt i vitit që vjen, dhe kjo ka me qenë hapur për kretë personat me apliku. Procesi i aplikimit është, dhe më thonë, papages për të gjithë ata që janë të interesuar edhe dojnë me i promovu fotografitë të tëne, mandej pas asaj vazhdan procesi i përgjithjes. Faleminderit shumë, suksese me ekspozitën. Thank you for being here. Thank you so much for having me. Faleminderit. Ne po vazhdojmë të qëndrojmë tek ekspozitat Gjintjana Qirimi do të na tërkoj në një rrugtim për të parë disa prej ekspozitave të fotografisë më të famshme në botë.